mai lumtur e jetës tone, që janë gjetë tepër tepër e lumtën, edhe një moment që e mojnë menë si ditën ma të fështirë, edhe që e ke kalu me ndihmën e prindve, edhe që e ke pa që fejsa që aty është shumë e fortë, me thonë kështon, pa kalu të jo këtë historinë që e kena stërdëgju, po në moment tjetër që te e ke pa që për një ma e fortë, edhe ke gjetë fuqime vazhdu prapë tutja. Që atë moment që më ko ma e lumë të ra? Kusht bënë të lumë tënë? Valla, ose... që i kom prindri gjallë. Okej. Okay. Se mamin e pakon pak të smut, edhe kur të më thot të mjeku, krejt është në regull, që atë moment të më bënd të lumëtur. Jo nëj se materiale, nëj shqititje, se ko gjaj kumë shqitit botë me familjen tem, po ajo është moment që sa rohet, po kur i ki njerëz e gjallë, kjo është ma e vlerëshme. E vlerësume, e vlerëshme. Se sa nëjë qanta, nëjë kërra, nëjë sen. Krej po mendoj që i më gëzu për qatë kërkë, po në fakt, kur e di që janë prindre gjallë. A vë zitë shpejt, vejës, ma si e përmajnë dhe kërë, a je kështo... E du e adrenalinën. Okej. Po, kur t'jam vetë, është dushka tjetër, kur t'jam e njerëzë, kam shumë kërë.